Fati i ndimoi punëtorët e peshkut nga një tragjedi. Një masiv shkëmbolu shkëput nga mali në aksin Lezhë-Shëngjin pranë kanalës dhe përfundoi në pjesën fundore të autobusit. Në minutat e para, askush nuk e kuptoi çfarë po ndodhte. Erdhët duke kënaqur, vetëm ka dhënë një goditje në fund të autobusit, një shpërthim. Dhe ndalova autobusin, e po, kur shoh në fund të autobusit një masiv shkëmbolu rastësisht nga mali. Shoferi i autobusit thotë se prej 20 vitesh në këtë profesion kur nuk ka hasur në një fenomen të tillë. Njërën si ratë fikë, mi dhamë një minë e parë. Të plagosur mbetën dy vajza që ndodheshin në sediljet që u prekën nga gurët. Njëra 21 vjeqe është transportuar në spitalin e traumës në Tiranë, kurse tjetra e moshës 23 vjeqe po merë ndimën mjekësore në spitalin e Lezhës. Të dy vajzat janë jashtë rezikut për jetën. Shkëmbi ka goditur vetëm pjesën fundore, duke shmangur në këtë mënyrë, përsëritën një tragedie si ajo e disa muajve më parë në Torovic. Në tetor të vitit të kaluar në Torovic të Lezhës, një masiv i madh shkëmbor zu poshtë një automjet tip Forestrad, ku udhtonin tre persona të cilët humbën jetën. Lëvizja e masivit shkëmbor dyshohet se ka ardhur si pasojë e rreshjeve të shiut të rëna gjatë natës në zonën e Lezhës. I gjithë aksi nuk është i mbuluar me rrjet teli dhe mbetet e rrezik për të gjithë mjetet që kalojnë. Emergjencat civile në këtë njësi vendore po analizojnë situatën për ta referuar në Ministrinë e Brendshme dhe ato të mbrojtjes. Në teren ishin vetëm punojësit e firmës mirëmbajtëse që merren me largimin e gurve nga rruga, ndërsa shumë drejtues mjetesh kanë devijuar hyrjen drejt Shëngjinit nëpërmjet rrugës së Kunës.